Përshëndetje shikues të nderuar, këtë momentalisht që po e shihni, është fshati Brodec, por ne jemi përballë këtij fshati me ekipin e emisionit Provita duke bërë përpjekje që në këtë kohë, në këtë acar, në këto ngrica, të vizitojmë banorët e fshatit Vic. Momentalisht do të provojmë deri këtu me zi se erdhëm, por ne bashkë me ekipin tonë dhe me një mjek dhe një taksist, një banor të Tetovës, do mundohemi bashkërisht në ekipin e misionit Provita të vizitojmë edhe banorët e fshatit Vic, aty ku banojnë rreth 1100 banor. Shohim se sa vështire kanë ata të qarkullojnë, sidomos në rastet kur ka nevojë për shërbime urgjente mjekësore. Ne me ekipin tonë shikues të nderuar, tani do e zhvilloj një bisedë të shkurtër për fillim të emisionit me personin i cili domethënë na sodhi deri në këtë event ku po e paralajmërojmë edhe temën e këtij emisioni, e pastaj qëndroni me ne dhe bashkë me ekipin tonë do ju sjellim pamjet, intervistat e siguruara ose të marra në vetë fshatin Vic, edhe atë duke filluar me intervistën dhe me mjekun Gajor, i cili do na informon se cilat janë problemet më të shpeshta shëndetësore të këtyre banorëve, të cilët me të vërtetë kanë vështirë të marrin ndihmë mjekësore, sidomos tani në këto kushte atmosferike. Pra qëndroni me ne. Pra shikues të nderuar, këtu pranë me kemi një nga banorët e Vicës, pare së thash se është nga Tetova, me qëllim që pastaj t'ju informoj se hafiti në Tetovë dhe në Vicë njifet si taksi rehat. Me të vërtetë ndim rehat deri sa erdhëm këtu, besoj se do në këtë mënyrë do na dërgoni neve ekipin e Provitës edhe në Vic për të vizituar mjekun atje dhe për të vizituar banorët për të parë se si po funksionojnë në këtë mod të ligë, me ngrica, me bore, kështu me radhë. Taksi rehat, sa keni punë tani, si funksiononi, për çfarë krejt u dilni në ndihmë banorëve të fshatrave rurale me theks të veçantë atyre në Vic? Shefe, tash unë jëmë taksi Vic. Njifëm si taksi rahat, por çdo moment, por çdo sakrific, çdo ngrimc, apo në 12 natës, apo në 3 natës, unë u dalë në shërbim të fshatarve. Punoj si taksi dhe më njohën si taksi rahat, dhe për çdo aspekt, apo ora 1, apo ora 2, më rambjes, unë dalë në ndihmë. E po atër si ja bën, Afi? Jam i gatshëm për çdo moment, veturën e kom, me zinxhira, me krejt, çka i duhet kerit, unë i kam. Dhe, kërë më thirin, asë njerë u këthom jo, po. Në regullë, për qëfar më së shumë ti do me thënë ju, thrasin, e sidomos kur kemi të bëjmë me personat të cilët janë të smurë? Më shumë më thirin, rastet fëmijës, temperaturat larta, natën, edhe me njerëzit më dhij, pa muar për asij se kushdo, unë jam i gaqë. Eventualisht do një rast që ka pasim me sharu për shemull që ndoshta keni mbrime ko, ndoshta s'keni mbrime ko, osa kur akoma nuk ka qene pastrua rruga. Si ja bën atëherë? Ja bëj me sa që mundi dalë. Ka pas raste, ama ku nuk ka konë mendoj borë. Ka pas raste, kam pikë fikët, i kara, kur jam njës prej të previce me taksin, e kom frumohë në dimen e shpejt. E kom lemru, edhe kujmi i zetek në rrug, e kom dhonë pacientin në rrug. E ka marë pacientin ku shkom pas ati. Andon do njerë që për shemëll 2-3 thirje të gesh njëti në kohë, edhe si ja bën atëherë? Kër kom 2-3 thirje, nëse jam të shku në shërë, i thom të që pacientin këthemi njerë. Nëse jam të artë rëmo, pritë se bje edhe 5 minutë, se dhe jetë sa kam kohë, dhe më ri edhe këthe. Shumë radhën të gjova se pranojnë persona të uthtojnë në këtë rrugë, se e konsiderojnë si rrugë të rrezikshme, sidomos tani kur kemi acar ngrirje, ngrica e kështu me radhë. A kur ka ngrica, se me tanë, kur ishte ta, se ta shpjegoj. A do të taj se keni besim në vete, apo thjesht e pranoni edhe si punë të rrezikshme? Edhe si punë të rrezikshme, edhe në besim veten, edhe si me tanë i blugun për këtë punë. Se për kësaj punë, unë ha bukë shif në shpi, që e fëmiti. Sa banorët janë sigurt me ty, Javi? Janë sigurt si në shpinë vetë.
Po? Vinë, shkojnë rahat. Tha të fëmit, me pleqë si qëndrojnë puna, eventualisht gratë shtatë zëne. A i rizikoni gratë shtatë zëne t'i kaloni gjatëstines e dimrit këto? Po, rizikoj. Që të marrin në shërbime, rizikoj, ose të shkojnë nësë? Kom pas rase, kanë rizikoj, këmë shku. Pa problem. Deri tash eventualisht ndo një rast që nuk ka kaluar mirë? Ja, nuk ka pas. I kom kalu, i kom kalu, i kom shku drejtë. S'ka pas asë një rast të ndalu. Atër, vesoj se këtu do e përmbyllim me ju, ne do vazhdojmë të tje me realizimin e intervistave dhe e emisionit në Provita dhe shpesoj se me të vërtet me kaq rehati do na dërgosh dhe do mbim në destinacionin e duhur. Ndërkohë që është ftoht, me të vërtet do e përmbyllim kësaj radhe kaq shikues të nderuar se siç po e vëreni edhe është ftoht edhe vështirë kam edhe të flas derisa tani po incizon kamera. Tani do futemi në vetur, do vazhdojmë bashkë me mjekun dhe ekipin e Provitës. Do t'i rahat? Të shumë si do të dalim tani. Скажи мне его виц или вейце, как он? Виц, а вот то нема. Ага, вице. Вице, не, треба, что вам то нема. Это хорошо. Чего вы звали? Добро. За город, что здесь самолеты. Ага. Вице, это албанские, на макеновские вейцы. А, так. E, pra doktor, jo vetëm unë, po edhe Bobi, edhe Pavle, do me thonë kolegët e mi të ekipit, nuk po ndihemi mirë, jo thatë përshka këtë rrëshim zbidetare dhe urgent, ose me shto kushtoni shtipjen të kontroloni, para se të filloj me bisedën, apo jo për pacientët dhe për kushtet, mënyrën se si pacientët ose qytetarët e vitës i trajtoni. Dhe me thamë, tensioni është super. Në që në vetë në këta vetë, ashtu si duhet tjesë. Vitë se në zakonisht e kam një qenë. Ne, ndoshtë atë edhe. Zakonisht e kam një qenë, falim dire të... Shumë mirë. Tani, shikues të nderuar, si që po vëreni, jemi në ambulancën rurale, këtu në fshatin Vicë.
Aty ku deshëm, ne falë, dhe me thënë, mjekut, falë ekipit të juaj, mbrim këtu për të realizuar këtë bisedë, këtë intervistë, këtë emision Pro Vita, nga se Motiko programi nuk ju ka vizituar, jo që ju kemi haruar, por ja, u deshë të organizojme dhe më në fundë erdhëm këtu. Doktor Gajur, bëhet fjalë për një fshatë me 1100 banorë. Në këtë fshatë është vështirë të arrihet, po edhe më vështirë është të zbresin banorët e këti fshati në Tetov për të marrë shërbime mjekësore. Ju jeni mjeku i Katundit, mund të them ashtu? Mund të them. Si të e këshit filluar emisioni Pro Vita, të tja tja problemet më të shpeshta, sa po e keni ju personalisht vështirë, mbrini këtu në vendin e juaj të punës dhe të dini në ndim banorëve të këti fshati? Pikës pari, ju falenderoj që keni ardhur të na vizitoni këtu. Sa i përket ardhjes, do më thënë, e patë edhe vetë se është shumë vështirë, sidomos tash në këto kohëra të dimnit, e nëse si vjetë nuk ka qenë shumë delikate, po që ja që tash në shtrëngoj, si i thënë, në dimni. Edhe patologjia këtu nuk dalon shumë nga patologjia e qytetit, me gjithse normal ka pleq që janë me smundje kronike, ka fëmi, kemi shumë pacient fëmi, edhe në kohrat kur jonë virozat, këtu si zakonisht nuk ka viroza shumë. Mirë po, si vjetë ka pas dikush e ka prunë prej qytetit. Do një të thoni që ju jeni imun da i viruseve, përshka këta i ritma mërmenja për shtërak. Me të vërtet është ma të rralla, janë do me thonë smundjet këshu që i kaplojnë në qytetin, janë ma të rralla si virusat që mbizotrojnë tash dimnit. Ardhja, shkuarja, është, për ne është e kollajshme, se dheri tash imi mësu më në një fjallë, mirë po për njerëzit që vinë për s'pari herë është me të vërtet e patë edhe vërtet atë rrugën aty që erdhëm ka fundi këtu është pakës delikate, vështirë. Me gjithë se sot ishin më të pastruar a rrugët, e qëfar kur rruga nuk është e pastruar? Kur rruga nuk është e pastruar, ka pas momente kur e kemi lanë veturën poshtë, ose ka pas të është në karjerën time 15 vjeqare, qëtu që jam, ka pas një herë ose diherë ka ndodhë që rruga kërkone blokume një dit apo dy dit. Edhe si, apo dhe atëherë? Atëherë është këtu, dhe me thonë, tekniku që u delë në ndim populatës, dhe me thonë, normal limin e online me telefonin 24 orë. Tekniku, qëfar shërbime mund t'i ofronë për shembo? Tekniku, dhe me thonë, infuzione, gjelpara, matja e shtypjes, gjitha ata mund t'i bëje tekniku, dhe me thonë nuk ka kur një farfe problemi, normal konsultim me mu. Dhe me thonë është bëhet fjallë ma shumë për pacientet që janë kronik, pacientet që janë urgent t'i qka, organizohen, s'ken këto vetura që janë ato me zingjir, me pregatitje, edhe 24 orë janë pregatitet fshatarët, me sidomos këto taksistë, taksi që e pa, edhe tjerë kanë veturat personale, në qofë se vinë puna deri te urgjenca, të me thonë vinë zbresën të poshë. Për rasti kur eventualisht kemi nevoj për ndimë shpejt? Ndimë shpejt, si, ndimë shpejt, nuk arin, jo. Të me thonë, eventualisht vinë marën mu, ose vinë unë deri dikund, deri dikund, ku mund të arin une, edhe në atë vend transferohëm të vetura tjetër edhe vi. Do me thonë, të rallë janë ato situata, po ka pas. Po me gratë shtatë zëne? Ato janë më... Gratë shtatë zëne, po, ma qështje delikate. Në suazat të organizatës shëndetësore që kemi në tash, kemi edhe gjinekologjin, jemi në kontakt edhe me gjinekologët tjerë, për para prakisht, para se më e pas. Se i përket transportit, do me thonë, në qëfë se është shumë,
delikate puna, tu dihet se mund të vinje deri te ajo edhe planifikohet ajo punë, edhe shkojnë ose në vizitë te dikush rrin poshtë në qytet. Edhe çashtu. Deri tash nuk ka pas ndonjë rast që ka përfunduar tragjik, diçka mos shpëtohet ose mos vinje deri te spitali. Kemi raste me banor ose me pacient me smundje kronike. Pa. Ata duhet, domethënë, rregullisht i marrin dhe ti konsumojnë ilaçet. Në këtë drejtim doktorësia bëni, a janë të edukuar banorët, a janë të furnizuar ndoshta për një kohë më të gjatë, megjithatë ju jeni mjeku am i tyre. Si i bëni këto? Si i organizoni dhe domethënë jemi munduar në mënyrë sa më të rehatshme ti furnizojmë banorët. Kemi bashkëpunim me barnatorët në qytet. Domethënë taksisti që veç i përmendur Hafiti, këtu e kemi domethënë recepturat kreti i shtypim këtu. Normal. Jeni të lidhur edhe ju me rjet? Po, jemi të lidhur me rjet, normalisht. Edhe pacientët nuk i detyrojmë ne të shkojnë vetë të i marrën barnat, po atë shërbim vapojmë ne. Do me thonë, ai taksisti e në këshu e ashtu livizën. 3-4 herë në ditë shkon, 5 herë bon vakim ma shumë, edhe va merë barnat në barnatore, pastaj ne i qojmë receptat, ajo e barnatorës magistri atje në evatiste. Edhe më mërmenja se edhe ata e dinë se për cilët paciention edhe s'ka vend të përkeq për. Kemi bashkëpunim edhe me laboratorit, kur mlidhen pacient që kanë nevojë për laborator, ne e marrim laborantin edhe merë gjatë këtu, va bëjmë analizat. Imi mundu maksimalisht të udalim në ndim. Kishte qenë rrugës vetë mjeku të jeton dhe të banon këtu, po ajo absolut do me thonë nuk po është realizuar se të radhë janë ata mjek të cilët vendosin të jetojnë në vende rurale, vetëm për shkak të banorëve. Do me thonë në vendet perëndimore është e rregulluar me këtë çështje me pagat më të nalta, shumë më të nalta se ato, por këtu te ne ka një farë stimulimi, po duhet thonë se normal dhe kishkon shumë mirë të kish pas mjek që është i fshatit edhe të kish banu këtu. Mirë po, ajo nuk ndodhen, kemi probleme edhe me personelin të shkollës mesme. Nuk ka të interesum, ka profilet ndryshme që janë shkollat në alta që kanë shku, po mjek nuk ka për fatë keq. Ne mundohemi të vim, do me thonë, gjdo dit, mirë po rastet shu kur ka borë, kur ka ngrica, dhe njerë nuk arim të vim. Do me thonë, këtu është tekniku që është gati 15 vite me mu, se kemi njësë bashkë punojmë, ajo është i punësuam në realitet në qendrën për vakcinim, mirë po u del në ndim populatës, që është shumë e rëndësit për mendet, të keni rastin pastaj të ndoshtë të bisedonë, ato, edhe në komunikim me mu, edhe me unë pastaj me stafin, specialistët, në qofë se ka nevoj, më thonë ne e organizujmë atë ndimën e parë. Pastaj normal se pacienti nëse është shumë i smut, normal se të transferohet në spitalin klinik të Tetovës. Edhe pas nevoje. Edhe në Shkup. Domethënë kemi raste që va organizojmë edhe në Shkup, të shkojnë kush ka nevojë. A ka gjasa ju si mjek i përgjithshëm të bëni një triazh të pacienteve dhe të vëreni se një pacient nuk duhet shkojë në spital të përgjithshëm, por duhet drejt për drejt në klinikë universitare. Si zakonisht edhe edhe si ju presin në këtë drejtim? Në këtë drejtim duhet të ceki, do me thonë, pacientët janë mirë njohës këtu, mirë njohës, janë shumica, do me thonë, ka dikush ndoshta, shumica janë mirë njohës, ka pas raste, ligjërisht imi kemi mundësi raste që shembull fëmijët binë 0 deri në 14 vjet, kemi drejt të qënë drejt në klinikën e Shkupit, po,
Edhe pacientët që specialist nuk ka antetof për atë lëmi, për shembull hematologjia ose X tjera, kemi drejt të qëmë direkt në Shkup. Në Shkup normal kemi bashkëpunim me mjekët tjerë, specialist, edhe komunikojmë edhe i pranojnë shumë mirë. Deri tash, kom pas raste që u kemi kryi punë pacientëve edhe janë shumë të kënaqët. Do me thonë, aqë sa mundemi, ne mundohemi. Qka tani në këto ngrica, doktor, fëmijët dalin lozin i pame dhe vetë? Por mund të lëndohen, pleqët mund të dalin do shtë atjesht, si që atë të mendja, mund të dalin në obor dhe mund të thejnë, këm mund të thejnë. Duar e kështu me rastë, si bëni me këto rastë? Do me thonë, sa personeli teknik mund të ndikoj me njerë aty për atë? Ne taftësum, do me thonë, edhe personeli i mesëm, është i aftësum për t'ja dhënë ndihmën e parë. A dhe lidhje me diçka se kemi këtu materiale, kemi ashtu ndihmë ortopedike që duhet të sigurojmë derisa të vijë te spitali. Se po që se ka frakturë, nuk ka çka i bëjmë këtu, pa tjetër është të vijë në kushte spitalore. Ndihmën e parë për shembull që të thëmë verës ka kafshime, më tha, tash, i kemi, po, i kemi ato, i kemi ato, dhe me thëmë, deri sa transferohet, mos vjetë me keqet. Kjo thëtë se është një popullat relativisht e shëndosht, ashtë më thëtë, po, kemi apo jo raste të sulmeve në zemër, në tru, dhe si reagojnë në këto momente, si reagojnë banorët? Banorët reagojnë me transport. Kur nuk jam unë këtu për shembull është mbas dite ose e thirin këtë teknikun për shembull nëse ka sulm në zemër ju për momentin domethënë nëse është sulmi jo aq i madh për momentin dihet se duhet tipe diçka për dhimbje për qetësim derisa transferohet edhe në spital me kon s'kan çka i bëjnë. Në qofë është sulmi shumë i madhë. Po, po, atërë, po, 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 nëse nuk është i madhë dhe mund të kalonë, edhe nuk e dinë se që ka pas sulmi. Po, po, qështu është. Për, deri sa, këmë konë unë e këtu, nuk ka pas raste shumë të rënde, edhe se ka pas raste dhe ki për urse, po, jo, është normal, ndodhen edhe në qytet, në rrugë, po. Ne mundohemi maksimalisht, dhe me thonë, të afrojmë ndim. Tash sa mundemi, aqë sa e mundësi. Dhe me thonë, edhe populata, thashë edhe vetë se nuk kanë shumë smundjet shpeshta, janë matë shëndosh, relativisht mund të themi shumë matë shëndosh se populata në qytet, falë mënyrës së jetesës, ajri i pastër, aktivitete fizike sa duhet se meren apo jo me... Përshkak të punës, po, me këshu me blektëri, kanë loj aktivitetës tjera edhe... Për mirë, në qka ankohen pacientët? Ankohen, a i këni të gjuar në njerë se mjeku nuk vije këtu? Jo, ka, ashtu raste ka, po vlen me thënë se nuk janë edhe krejt 1100 banorë të shenun të une, si mjekam. Ka edhe që janë në qytet, kanë mjekam të zjedhën në qytet, për shemë. Shumica janë këtu, shumica. Me gjithë se une nuk jam prej kur o formu kjo ambulanta tash. Unë jam edhe para asaj kohët, su që edhe imi në sales, sales a i bje rrugës për në qytet, pa tjetër të kalojnë aty. Që të tëtë nëse jo në qytet, janë në sales, po, deri sa është orari punës, e dinë se është në sales është mjeku qëto ditë, në me thonë, pa më gjesë. Shfarë orari, vetëm para ditë apo si jam? Deri në ora 3. Pas orës 3 nuk kemi asë në sejtë, asë në sejtë, si bëjnë atë ku i drejtojnë? Në qytetë. Se këtu, e ne pse duke të larkë shumë, dhe me thonë, frekventojnë në qytetë. Nuk jonë, nuk është shumë e izolume. Thoni, nuk keni shumë të izolume. Jo, nuk është izolume, dhe me thonë... Përveç kur kemi kështu raste me të kushtet atmosferike, apo jo? Edhe jo, mba, edhe me konë dimri shumë i fort, mba maksimum një avë.
Atër, cili ka të ndështë, ose cili fshatë është shumë më izoluar gjatë dimrit, që normal se mesi se pritëm këtu edhe ma mërmenje që të ndrive dhe njëve. Nuk janë shumë të izoluar me të tjerët, po ona tjetër rrugës për në kodrën e dilit, ka fshatë na që janë ma larkë se Vejca, për shembull, është Bozovca. Bozovca është e fundë, mo, do me thonë, vinë këshu Gajrja, Shqipkovica, Brodeci, Veshala, Bozovca. Ati ka ma shumë fshatë në ka ona tjetër. Këtu ka kjo onë, është Laca, Selca edhe Vica. Edhe pastaj mos ka këtu fshatë në kjo është fshatë po, fundit ka kjo onë. Po, pa mërmenja që problemet e njëta i kanë edhe ata, po? Njëta, kom komunikim me kolegët që janë asajone, njëta të probleme, me të njëta të probleme balafaqohen, bile, disa fshatna kanë pas mjek s'kajnë më hiq. Kuptoni, besoj që është tash mund të hapet konkursi për një pjesë rurale andi ka Veshalla, më duket. Po, po, edhe ashtu dëgjova edhe ty ambulanca po, të vetëm shpejt. Vetëm vlen cekët se mjek më nuk ka. Deficiti madh është i mjekëve. Kur është deficiti madh te mjekësia primare, mund të paramendoni se që të bëhet me sekundarën edhe, po. Është deficit se mjekët nuk janë të kënaqet me kushtet, edhe shumica gjatë studimeve nisin të mësojnë gjuhën, sidomos gjermane, edhe janë të siguruar, do me thonë puna është e siguruar me veç ku të shkojnë, edhe ashtu që dë balafaqohemi me munges të madhe të kuadrit, që është për të keqardje. Se qeveria ndanë një shumë të caktuar, dhe me thonë mjetëve për një ambulancë, për një mjek që punon në këto vende rurale, për do të thotë, vetë fakti që s'ka interesim, dhe me thonë, nuk janë të bolshme, apo qëfar është? Nuk ka interesim. Apo dhe shtë mjeku ka ambicje për të luar? Jo, ka deficit ka në qytet. A lere më këtu. E kuptonë, edhe tash normal e kur mendohet me pak ma shumë mjetë e kam këtu, të punojnë qytet. Pse të hi sakrifikoj në rrugë të keqe apo në rrezik, se këtu është e patë edhe vetë, se është rrezik. Do me thonë, edhe nuk të të rritë, sidomos s'kanë interesim për të ardhë në këshu vende rurale, nuk e di me difishu diçka, me bo qeveria, diçka, amon, deficit ka në numër. Ajo është ka problemi. Vullnet, ma mërmenja se edhe vullnet s'ka. Ka vullnet, ashtu që... Mjekët që të mgeli në vendet rurale, po. Edhe një gjë, doktor, sa kontrollimet preventive tek fëmijët, tek banorët, i realizoni këtu, apo ato ndoshta janë të organizuara? I kemi mi program, do me thonë, bëjmë thirje, ne kemi ato realizimet e atine qëllimeve që i thonë atë celi, i thirim, do me thonë, edhe pacientet kronik, në moshat të caktuara janë ato të parapame kontrolimet, edhe ndikojnë ato në parandalimin e disa smundjeve, fëmijët, për shembull, vakcinimi është i domosdoshëm. Vakcinimin e organizon qendra. Dhe me thonë, ne e kemi pas vakcinimin deri në 2007-2008 e kemi pas ne. Kretin në ndër kontrol. Pas taj ndarje. Vakcinimi është i organizon nga ona e qendrës. Këtu është, ai tekniku është i punësuar në vakcinim. Nuredini, po, Nuredini e Shori. Edhe ai ka evidencën, ajo është kryesorja te fëmijët, diçka tjetër për te fëmijët nuk ka veçantë për parandalim. Doktor, ne do vazhdojmë bisedën ose emisionin me intervistat të tjera, por do doja domethënë të dëgjojmë si një përmbydje nga ana juaj për këtë emision, një mesazh në adresë të banorëve të kësaj ane, por edhe organeve kompetente. Çfarë është ajo që me të vërtetë ju flen në zemër, edhe ndoshta kishit dashur disi nëse është problem ta zgjidhni dhe nuk mundeni vetë?
Dhe ja, e keni rastin të më tanë të tregoni përmes këti emisioni se qëfar është ajo që mëse shumë ti ju brengos dhe do të këshit dashur të... Të zgjidhni këtë problem, ose të ndjeni rehat, se si duket fjala rehati këtu në Vic, që ka e përdorur mjaft shumë, po. Tash, këtu në si çështje globale, besoj që organet kompetente, jo se i përket mjekësisë, mjekësia është vjen në rend ditë pastaj, po duhet të mendoj une sa e kom të njofshme këtë problematikën e banorëve, më thonë duhet të va përmesoje kushtet infrastrukturare, kushtet për punë, për blerjen e këtine produkteve që a i bëjnë këto e më thajt tash, për mos me u shpërngu se shumica e banorëve shpërngullë prej Vicit edhe dal nga dal fshati dhe shkoje në qytet. Dhe thënë shqetarët dhe shpërngullën prej këtu, pse se s'kajnë kushte. Dhe në thënë kushtet jonë, asaj përket mjekësis, infrastruktura, dhe me thënë rruga, rruga duhet t'ite non-stop e qelë, se nuk mbas asni mjek edhe me konë mjeku i këtu shumë të shkoj e dikundi, nuk është i këtu, ndime e shpet, me thonë, nuk mund të arrije në vend. Ashtu që këtu ka shumë punë, po para se gjithësh duhet t'i përmesojnë kushtet globale të jetës, edhe pastaj mendoj që edhe ndoshta kur do vendosin ato të rinë këtu krejt, ndoshta dhe qojnë dhe një fmi për mjek, dhe kjenë mjekun e vete, më thaj, tash, tendenca është ajo. Po. Në thanë, ta kjenë mjekun e fshatit, dit i kjenë bile, pse jo. Edhe një qështje mu kujtua dheri sa po ju dëgjoja. E dini se tani me ligjën e ri, gjdo grua pas moshës 50 vje që nëse nuk gaboj, duhet të pranoj një ftes për t'i unështruar kontrolimeve mamografike, e këto me kontrolimeve parandaluese në aspektin ginekologjik. Ju jeni mjeku, a u sugjeroni, a u këshiloni, apo e haroni këtë qështje? Jo. Do me thonë, qështja të populata shqiptare, në fshat në sidomos, çështja është më e dhimbshme. Prej kur jam unë, prej 2006-s, më thonë, ju kum sugjeru pandal, se këtu është bot kuptimi, dhe më thonë, kur e kryen periudhën fëmive, edhe pastaj nuk ka nevoj ma të shkojnë në ginekolog. Ate ka në të pamjën e vete, dhe me thonë, ajo, une jo mundu personalisht... Që të këshiloni... Po, pa tjetër shkoni në përkontrola, përshkatje objektive se dhjetë se smundit ginekologike, në qofë se shkojnë në kontrolat i bëjnë të regullta, ato parandalohen ma shumë prej kret tjerave smundit dhe, po. Por nuk përshkon, e? Jo, shkon, tash poshtë në qytet nuk e tja e përmenda se e kemi hap edhe një repartë ginekologjik mjek e amë kemi edhe ne në organizatën tonë shëndetësore që e kemi, edhe tash e kemi pakës ma lehtë, se u boj termine, shkojnë, më thaj tash, se edhe për atë pun ka shumë deficit, ala ma shumë se të ne, shumë ma shumë. Që shumë se mendoj që kemi punu në atë drejtim, sa kemi mund. Drekot. Sa kemi mund ndikoj. Doktor Gajor, falem direkt që në datë kohë, na i datë këto informacione, por kjo këtu nuk përfundon. Ne vazhdojmë me pjesën teknika, ashtu ju pithoni, ndoj të thëmë me zotë Nuredinin, i cili kursjeni ju, qenë ka krahu i gjati ju. Po. Do vazhdojmë bisedën me të dhe shpresoj se do kemi edhe do një banor i cili do e tregon në mendimin e vetë, rrëth rëndësisë, mjekut dhe punës e juaj këtu në Vicë. Faleminderit edhe juve shumë për vizitën. Shikoj së të ndëruar, pra vion intervista tjetër e radhës, shofim se qëfar krejt do realizojnë.
Dhe tani shikoj së ndërruar, ashtu siç ju paralajmëruan, vijon intervista me zotin Nuredinin, i cili është teknik medicinal, në kushte normale jemi mësuar themi motra medicinale, por në kësaj radhe jeni teknik. Nuredin, mjeku tha se jeni krahu i djathtit ti dhe në ato momente kur ai momentalisht nuk gjendet në ordinancën e tij, se normal ka orar të caktuar të punës, ju jeni këtu për t'ju gjetur gjithë banorëve që ka nevojë për shërbime mjekësore, normal ato të cilat ju takojnë apo jo juve në bazë të ligjit, dhe për çka jeni i edukuar, si funksionon e gjithë kjo, cilat shërbime më shpesh, do me thanë, u ajipni banorëve, e aq më tepër kur e dim se ju jeni banor i Vicës, dhe këtu jeni 24 orë, do me thanë, juve ju kanë, mund të themi, një farë loj mjeku, ose konsultant s'paku. Kur mjeku nuk është këtu, ne mundonë ndimën e partë u apim në çdo kushte, ne në konsultim me mjeku, çdo gjë që farë duhet, ndimën e partë ne u apim, raste kemi kur duhet të shkoj pacienti për në tetov, shkoj në spital, ne jemi ata që i mbrojmë pacientët, që u dalim në ndimë, në kushte sa që mundemi të t'i ndihmojmë. Konkretisht, cilat raste do i kishit përmendur, për cilat mendoni se është me rëndësi të theksohen në këtë emision në Provita? Kemi raste ku, për shembull, gjatë verës, ka raste ku është kafshu nga qeni, ne bëjmë ndihmën e parë, ka raste ku është nga bleta, alergjit, ato gjëra, ne i ndalojmë këtu, va, i kemi mjetet, gjelpërat, edhe u hapim një gjelpër dhe ashtu që nuk duhet të shkojë deri në detov për të marrë terapinë e nevojshme për atë që është adekuate dhe që duhet pacientët të jepet aty për aty. E tani shpëtojmë një jetë të njeriu. Po. Tani këtë kohë, tani kur ngricat janë dhe kur qarkullimi i banorëve është i vështirësuar, por ka raste edhe kur është thjesht i bllokuar, nuk mund të ketë qasje dhe të zbresin poshtë derisa nuk pastrohet rruga dhe derisa nuk gjenden, domethënë, automjetet sigurta, nga se dini se edhe ambulanca apo jo ose ndihma shpejt nuk mund të vijë deri këtu. Si ja bëni? Ne mundona me çdo kusht në kontakt me mjekun, ti parandalojmë këto gjëra që mos të vijë deri te që i keqësohet gjendja pacientit, ne mundona terapinë, ndihmën e parë që t'ja hapim, me çdo kusht që të vinë të mos të kemi më shumë dëm në pacient, më shumë... Po, ma mërmenja që keni dhe rastet ati dhe kur përketsohet gjendja. Si, atëherë ju, do me thanë, e organizoni transportin e pacientit? Ne kemi raste ku ka ashtu raste, nuk mund të bëjmë, nuk mund të ndihmoj pacientit, atëherë kemi raste ku kemi taksista, kemi mjete për ta transportohu. Ne ato gjona i kemi, fshatarët i rujnë ato vetura, ato, dhe e bëjmë atë punë që mos të ngele pacienti pa shërbim. Ta fshatarët, a janë qdo herë 24 orë ka që bëmirës dhe solidarë që mund t'i telefononi në çdo kohë edhe atyne, edhe pse nëse nuk bëhet fjalë për ndonjë familjar të tyre, por t'i eshë për një banor jo, janë të Vicës? Janë soliditarë, e bëjnë atë punën që duhet, janë falemenderuës për ato, e bëjnë atë punë dhe nuk ka problem. Tani familjet po lozin, është lënduar në një familjë, tani ose në një më i moshuar? Jo, s'kemi pas këtë dimër, s'kemi pas ashtu rastet të lënduar, që kemi rast nevoj për... E dimra tjerë? E dimra tjerë ka raste, ku thejnë kocka, bëjnë për... E gjejmë qaren që e qojmë të rinë të tetov dhe... Në regullë, cili është problemi ma i ma me cilin përbalesh dheri sa punon këtu? Dhe jeton këto në Vicë? Problemi... S'ka problem më të madhë. Mendoj se edhe pacientët janë të kënaqur nga ana ime, besoj se u dalë në ndihmë. Po ju a keni vështërsi për të realizuar punën tuaj? Cilat janë ato vështërsi? Vështërsi nuk kemi, se ma ne përmëjmë që... Keni adaptuar të kushte, nuk është rënd ashtu si që të është mua po më duket që e keni rënd të punoni. Nuk e kemi problem, nuk e kemi rënd, ne jemi mësu, 12 vite përmëjmë kështu dhe s'na vinë interesant.
Për që kuestit e provitës, qëfar do kështë thënë, besoni se do e shofin do shta edhe banorët e Vicës, po edhe banorët e qyteteve, mjekët tjere, kështu mera? Mos t'i lënë kontrolët të anë është të vinë, të kontrollohen, të mbajnë doktorin, mos të ikë doktorin nga fshati, të bëjnë hapjen e kartonave këto, të gjithë fshati, të jetë doktori i knaqur me punën që bënë, dhe besoj se doktori bënë krejt ato punë që farë duhet për t'i barë. Ndërkohë që shikues të nderuar, shpresoj në intervistat të tjera, megjithse kushtet atmosferike me të vërtetë nuk po na lehtësojnë as pak punën, dhe eventualisht nëse mundemi gjejmë në rrugëve ndonjë banor, do e intervistojmë, ose eventualisht do të qëndrojmë këtu një kohë të caktuar për të pritur ndonjë pacient i cili do të vije të kontrollohet dhe të marrë shërbime mjekësore, nga se mjeku është këtu dhe më mërvenja që do e shfrytëzojnë këtë rast, e ne do e shfrytëzojmë atë rast që të kemë edhe intervistë nga ndonjë banor për të mësuar më përsa afërmi se cilat në fakt janë problemet e tyre dhe çfarë ata do të thonë në këtë drejtim. Pra qëndroni me emisioni Provita. Mirë ditë. Si jeni? Mirë. Mirë jeni? Ju, si kaloni? Mirë, jeni me? Qërdo me ju vizitu, ju? Qërdo, si me. Me shnet? Me shnet. Herë, mirë, herë, kje qështë. Po dhe po. Se unë e thomi, mi shalon kom, gjithë herë edhe për përpëtema po, dhe për krejt. Po. Edhe për vejti, mi që kom t'i, mi që në suje që t'i. Se... Vizë, po më s'kena shobër. Jo, po. Mirë, ka nga nëngujnë, ka pak qështë. Një dita të asjeni, obre, së përshkona? Mullë një pajkuj. Një pikuj? Një pikuj, se në zesi ka arda që isa. Pak, a hua, do me t'i mu? Hoj, hoj e që të përnë, po baba. Jo, falë, në janë. Gruje përshet. Kala, kala, të jesë. A, në kësa përkështë të zbohë. Je gjotë përnë, si në është. Shtipin e paske pak nalë. E ke matë shte frekë anë? Shte frekë, e ke matë shtipin anë? A, beku matë, ku ta matë? I që. A Gjajsak nuk do t'lodhi shumë se sa more injekcion, se si shë mirë. Qishpja boni, qishpja gjindini në këtë kohë, në këtë akull, në këtë borë për me artë e mjeku? Shka shtonë me zartë, me zartë. Ne e pleqët, e në shumë në artë o më në një. E që duhet e njësa dhe të u shua, o, në. Që shë keni këtu? Kër po vjen të mjeku? A pe ke zorë me mri? Pa, e kanë se jo e të jetës, në hitë të jetës. Me e të prahë një diha. E dish, mu të laka brasë në zemra. Kusht bjen? Që shërë dhe? E qëta e vjetë ka dhe kadali. Ka dhe kadali. Unë rabën në bodhvica gjithë. Gjikë kam në vërë. A e ki zorë me shku në spital? Kur pësmuash? Në qërë një anë njërë të djerë e spitalit. Në qërë.
Po kim e zarë? Mjeku, a pju kontrolona? A, no, kontrolon se jo. A po ju ndihmon hiq? Se një mjek është. Por ka jurin bëj lamë, në ndihmon, në zimën në ndihmon. Në këtë vind, unë me kanë vind nga jurin, po të krejës i kësha të kajtë rëma. Po ku shë di që është dira, jo Allah, në këtë dimë, në këtë qësi kërë shajnë i vetë. Sa ma zikë, në jetë, apo të zitë bëjmë këmi ndodhë, në kush mundën. Qësh mundën, ta? Qësh mundën, qësh të shkoha. Hajde, shkoha, bo. Ani, Andrej Sak, falim deri. Falim deri. Falim deri. Falim deri. Falim deri. Jo, heç. Falim deri. Zotë i shnet? Andrej Sak shkoj, e mori injekcionin, ju falemdrua mjekun, ndërsa ne shikues të ndruar të shohim tani me një banor tjetër, i cili shkurtimisht do na informon se si ata përballen, domethënë, dhe si e zgjidhin ata problemin kur ka nevojë për shërbime mjekësore, kur e dim se fshati Vic gjatstinës së dimrit zakonisht bllokohet nga borra dhe ngrica e kështu me radhë. Zotni, faleminderit që pranuat dhe më thanë të jepni këtë intervistë shkurtur. Shkurtimisht, ju lutem. Faleminderit edhe për jush që si po gjendeni me shërbimin. Po merrje na diçish po. Jena konë shumë keqë, tash faleminderit që ka ardhë ki mjeku këton, në kontrolona vim ma shpesh, se tjera herë për një injekcije këne pas vështirë. Shkojsh në derin sels të marëm, pa me kuaj shkojsh në që kësë kohë, në që kështë në borë, krejt vështirë kanë. A tash mirë, tash që ka ardhë, në ndimorën që atëj, afer e kena, jena të knaqër. Të tërherë, kur po blokohet rruga, si po javëni? Po s'blokohet, ta shope, mund blokohet vend pjalla një ditë, edhe vjen e pastrojnë rrugën. Tash ndryshe? Ndryshe janë kushtet. Se herën e fundit, kur kam qenë rrantë, ishte dvijet këto pa? Po tash ma ndryshe, ma mirash. Faleminderit Zotit e gjithve që vinë që në vizitojnë që shtu, mjeku në kontrolonë, afor e kena, si kena hek kjeq para. Kush e ka ma keq? Më të moshuarit, fëmijët, gratë, pleakat? Po, sigurisht, pleakat edhe fëmijët ma shumë ma në kohën. Po. E, qëfar kena i porosi? Kena të një porosi për organet kompetente, për banorët, për mjekët, për gjitha ta rreth zgjidhjes problemeve tjera, për shembull? Tash, gjitha gjonët kanë ndryshuar, janë gjitha ma në rregull. A ndihmohen në banorët me zveti, kur keni raste, kur së shqëllon mjeku këto? Po, në kej në urar në ndihmohen kej mjeku që e pi këto, në ndihmohen sa ere dhe natën mjeku së rej këto. Ajnë vjen në ndihmohen, neve kur e thirim, për mes telefonit a diqka, në vjen në ndihmohen në jep injekcija, qka dohet edhe të në infozija, atë kjetë të shumë merjën. Prej kuanove ma para, me ndojmë. Faleminderit. Kushtoj më ndër. Faleminderit. Ja, pra shikues të nderuar, ekipi i emisionit Provita këtu po e përmbyll këtë emision me shpresë se sado pak patëm mundësi t'ju prezentojmë dhe t'ju informojmë se sa në të vërtetë banorët e fshatit Vic marrin shërbime mjekësore dhe si ata gjinden në këtë kohë, në këtë acar, në këto ngrica dhe në këtë borë për të marrë shërbimet mjekësore, nga se si që vërejtet nga bisedat e më parshme, me të vërtet është vështirë për banorët e fshatit Vic dhe fshatrave për rreth të marrin shërbime mjekësore, por si që thanë ata, tash pak është më lehtë, nga se ekziston kjo ambulancë këtu, pra pambesit që po e vëreni, është mjeku, jo 24 orë normal, por me orar të caktuar, por në një farë mënyre apo tjetër, kemi këtu një person ose kratë të djatë të mjekut, i cili 24 orë u jep shërbime, spaku ato të cilat janë të lejueshme dhe në disponim
për një ndim, nëse mund themi të parë, dhe pastaj në rast nevoje të gjithë organizohen në një apo tjetër mënyrë dhe pacientët ose banorët e Smur i transportojnë në spitalin klinik të Tetovës dhe në rast nevoje në klinikat e Shkupit, me shpresë se edhe këtyne banorve dhe banorve tjerë të fshatrave tjera rurale mjekët do u gjinden në këto kohë tohta dhe do u japin shërbimet e nevojshme mjekësore të mjekësisë primare. Unë ju përshëndes prej fshatit Vic dhe besoj se patët çfarë të dëgjoni dhe do të ndajeni të kënaqur me këto informacione, të cilat patë mundësi t'i realizojmë nëse marrim parasysh faktin se kushtet atmosferike nuk na lejuan shumë edhe neve si ekip të qarkullojmë kur marrim parasysh faktin se rrugicat nuk janë të pastruara dhe kemi këtu kameramanin, pastaj kemi personin që mban llogari për zërimin e kështu me radhë. Pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision. Shihemi me provitën e ardhshme.